se ti zbor dhe në djeli qër për i këtë zi. Se ti zbor dhe në djeli qër për i këtë zi. Ti boj me një dilati. Dhe mira shër pak të zi, si kur soj të bali. Dhe mira shër pak të zi, si kur soj të bali. Teleshikues të nderuar. Përshëndetje të gjithë ku jeni, kudo që na ndjekni. Përshëndesim të gjithë teleshikuesit në diasporë, Gjermani, Itali, Norvegji. Përshëndesim të gjithë teleshikuesit që na ndjekni në Kanada, Amerikë, Alaska. Por nuk harrojmë pa i përshëndetur edhe teleshikuesit tan këtu në vendin ton, në Shqipëri dhe në Kosovë. Sonte misafir kemi një profesor të nderuar dhe ajo është profesori universitar e studius i letërsis, por edhe studius i folklorit, zoti Dhebi Begjeti. Mirë si në erdhët, profesor. Mirë si u gjeta të nderuar, ndjehem i knaqur, i lumtur që më dha rastit gjendem në këtë mjedis shumë interesant, një mjedis që i këm pa në programet tuaja televizive, por që në kam e të vërtet një ambient që i jep ngrohtësi, dhe besoj se do të bëhet edhe biseda kështu e ngrohtë, e sinqertë dhe shumë e drejtë për drejtë. Ne edhe njëri falenderojmë që pranuat ftesën që të jeni misafir i këtij emisioni tonë, pra emisionit nga Tradita. Mendoj se ju meritoni më shumë, me që jeni drejtë për drejtë të kyçur në aspektin praktik të prezentimit folklorit të trove tona, gjithsesi keni nevojë për freskimin e programeve edhe me njerëz të cilët flasin edhe në aspektin teorik për këtë vlerë, për këtë pasuri kombëtare që e kemi. Ne tani shkojmë me pak marketing dhe pastaj kthehemi sërish në odën tonë dhe fillojmë bisedën.
hat shuze hajr ma pavshine. Ata dy hat shuze hajr ma pavshine. Kuj gjale qik ma zmar tavshine. Profesor, ju lutem si profesor dhe studius letërsis, pjesët cilës është edhe letërsia gojore, cilë është rëndësia e folklorit dhe këngës popullore në përgjësi për ne si kom. Po mendoj se, kur kemi parasysh historinë tonë, e cila shpesheru shkruajt nga të tjërët, ashtu si që deshen ata, kur kemi parasysh të kalorën tonë historike, dhe periudat e gjata 100 vjeçare të robris nga sunduës të huaj, nga perandoria romake, bizantine, osmane, atëherë mund t'i kthehemi folklorit, sepse folklori i mbijetoj të gjitha këto sfida historike. Folklori ishte pjesë e jetës së shqiptarit, ishte pjesë e ngjarjeve historike, ishte pjesë e vujtjeve, ishte pjesë e guximit, e trimris, e luftrave të barabarta. Folklori i ruajti emrat e njerëzve cilët meritojnë sot përmendjen, prandaj edhe këndohen. Do me thënë, në periudat ndryshme, në munges të shtetit, i cili do të kryon të institucione, ashtu si që bonin popuj tjirë më të mdhej, të cilët kishin fat më të mirë se shqiptarët, atëherë ne do të ishim një kompë që nuk do t'a dinim prej ka vim kush jemi, ku kemi jetuar, cila është tradita jonë, themelit e shtëpison. Falë krijimtarisë popullore, falë këti prodhimi artistik që ishte pjellë e mendjes së popullit shqiptar, ne sot kemi zhanret ndryshme këngësh, ne kemi historinë. Më vonë, pastaj me formimin e institucione, formimin e shtetit shqiptar, pastaj të një pavarësie, sa do që ishtë në sundimin e themin kuadrë që Jugosavis apo Serbis, pavarësimi i Kosovës u bosh në vonë, por institucionin të Kosovë kanë vepruar, ashtu si që vepronin edhe si që vepronin edhe universiteti. Dhe këtu në Maqedoni gjithë se si me vones, por ne kemi të një institucione, por qëllimin e kisha të theksoj momentet kur mungon të organizimi institucional shkencor, e lueti rolin këngtari, e lojti rolin hulumtuesi që i shënon të këtë këngë. Kjo do të thotë edhe odat e atëhershme ndejet kënë tjenë një farë vojnë universiteti. Gjithsesi, odat ishin institucion, odat ishin kuvent, odat nuk ishin interesante se njëri tregonte vetëm prala apo këndonte, por shumë më tepër, odat ishin tash kuvent ku merreshin vendime, ku tregoheshin ngjarje ndryshme, ku flitej për personalitete, ku flitej për njerëz të cilët e bën historinë dhe për njerëz të cilët ne sot i hasim në librat ndryshëm, mirë po në mungesë të asaj veprimtarie, do me thënë kur ende nuk dinim edhe s'kishim mundësi për botime, ato ishin universitet. Odat
në kushtet e atëhershme, merë në moment se gjithsesi nuk ishin kushtet ekonomike ata që janë sot, mirë po, ishte një jot burrësh, ajo ishte shumë e rëndësi, sepse duke ja ditë vlerën, se ajo ot është institucion i traditës, i kulturës, i ruajtjes së kësaj begatie shpirtërore dhe materiale, e bonin odën dhe oda luajti rol. Prandaj, edhe sot më kujtohet është një festival i Dibrës, Shqipërisë, i Peshkopisë, oda Dibrane. Oda e juaj, edhe kjo është një od me tërë ato karakteristikat, oda është karakteristik kure ka edhe sofrën, mikpritjen, bukën, kripën, që e shoqërojnë veprimtarin e njerëzve që gjenden në ato. Profesor, faleminderit për këtë përgjigje dhe nga kjo od tradicionale, ne do të dëgjojmë një pikë muzikore që të relaksoni edhe ju edhe ne të ndihemi pak më komod. E dëgjojmë. Profesor, ju cekët tash pak më parë edhe festivalin Oda Dibrane në Peshkopi. Është shumë normale muna ato oda edhe shpalosen vlerat dhe para atyre rapsodve aty gjinden edhe njerës eminent që bëjnë vlerësimin e atyre rapsodve, këngëve që shpalosen në ata momente. Çka mendoni për angazhimet e specialistëve këtu në Maqedoni? Aq sa i kemi kuptohet për folklorin, sa merren ata me folklorin tonë? Po un pak theksova pak më parë se këtu në Maqedoni ne jemi punuar ashtu si që jemi punuar në veprimtarin e shumë fushave tjera, jemi punuar jo pse kemi dashur ne, po pse nuk kanë dashur të tjerët, që ne të barazohemi me të tjerët. Madje, ne jemi punuar shumë më tepër se aktivitetet lidhur me këtë fush që janë bërë në Kosovë, sepse, si që theksova, atje ekzistonin edhe institucionet. Por falë atyre institucioneve, falë Universitetit Prishtinës, edhe ato pa kuadro
që u kthyen nga studimet, mendoj se ju rrekën kësaj çështje dhe në bashkëpunim me individet të cilët në mënyrë originale merreshin me këtë beprimtari, bën një dhan një fryt. Dhe me thonë, është një kultivim i folklorit, ishte fat që në kushtet që i kishim, ekzistonin disa shoqëri kulturo-artistike, mbashin festivale, mbashin programet ndryshme, pas të i takoheshin profesorët zakonisht në atko të muzikës, por edhe ndë një specialist i letërsis që është marë edhe me kultivimin e letërsis populore, pas viteve 90, dhe me thonë, nisi një fazë e re, një epok e re e kultivimit të folklorit, e konsolidimit të ekipeve specialistike, të cilët ishin edhe pjese këshillave artistik, pjese jurive profesionale, për vlerësimin, dhe me thonë të atyre vlerave që paraqiteshin para publikut. Dhe mendoj se tani më, kur në Maqedoni, kemi edhe universitetet tona, kur kemi edhe institutin për trashëgimi kulturore, por për fatë keq nuk kemi edhe shumë specialist të cilët do të ngrinin nivelin shkencor këtë veprimtari, edhe do të punonin ma shumë në drejtin botimeve, botimeve të ndryshme, sepse të gjitha këto që i flasim, nëse nuk botohen, nuk ruhen, nuk kultivohen, mbeten vetëm për një moment, një koncertit që i knaq shikusit dhe mbaron çdo gjë. A ishte shkaktare kjo vonesë e kësuar në këtë drejtim, në, si për shembull mungesa e institucioneve këtu te ne, kur dihet se në Shqipëri dhe Kosovë kjo ishte në një problematik veç pak më ndryshe. Po përsa i përket kësaj fushë dhe studimeve në fushë të folkloristikës, mund themi se ka pasur pengesa, por të natyrës ideologjike në Shqipëri, po? Ne në të ko ju jeni dëshmitar, me që jemi nga fshatrët e afërt, Bozovë, Zbeshal, në orën njim kujtohet Kuk si këndonte. Kuk si gjithë marë lëshon të këngë folklorike me qitëri. Ju fletë radio kuksi. Dhe ne i lenim të gjithë punët, afroshim afor një transistori dhe i dëgjonim këngët e kuksit. Edhe pse brendia e këngëve ishte ashtu si që ishte, e përmbushur me ideologjin socialiste, komuniste, motivi punës, patriotike, me gjitha te mbjetoj mbeti gjallë folklori, sepse fundja folklori duhet të jetoj, folklori duhet nuk duron ndërprerje, mendoni si kur në të ndërprerje një politike komuniste, të një diktature të ishte ndalë edhe folklori. Për kundërzi, Shqipria saj kohë ka bo shumë investime për ruajtjen e traditës, kulturës, botimin e atyre vlerave, ne kemi sot libra mjaft me lëndë folklorike, kur e shohim janë të botuar në periudhën e komunizmit. Dhe me thënë, Shqipëria ishte ajo që e mbajti gjallë shpirtin e kombit, gjithsesi edhe Kosova, me që ne kemi institutin arbenologjik, ku janë botuar, dhe me thënë, vëllime, dhjetra e qindra nga fusha e folklorit. Jo vetëm në vargje, por edhe në prozë. Kemi Anton Çetën edhe studios tjerë, të cilët ashtu, pastaj do të vim të një pjesë tjetër e kompozitorve, të cilët ishin ekspert specialist të muzikës, dhe kemi një histori shumë të gjatë veprimtarisë dhe të institucionalizimit të kësaj fushë të folkloristikës në Kosovë. Dhe pastaj, ajo pjesë e tretë, dhe me thonë, bishti të themi i tërë kësaj veprimtarie, dy shteteve tona, edhe pse Kosova një kohë nuk ishte shtet, jemi ne këtu në Maqedoni, por fal juve, nuk është kompliment, kategorisë dhe për masës suaj, që keni bo një emër në folkloristikën shqiptare, edhe pse, më tepër, merreni me atë që është tradicionale, autoktone e këtyre trojeve, epologot dhe emalsis. Më më kujtohet rasti kur ishe në festivalin Oda Dibrane, ishe mantari i juris profesionale me emra shumë të mëdheje, po? Dhe
Unë doja që ju të jenit parët, me gjitha te e kisha dilema në një konkurencë aq të madhe, mesin e shumë këngëtarve mirëditor, cilët i kemi pasi dol, dhe nuk më merr të mendje se ju do t'i mundni edhe ata, por kur e nuk hata, dhe më thonë, mendimin e antarve tjerë të juristë, se ju do t'jenit parët, gjithë se si u gëzovon më shumë, dhe ajo është më rëndësi, edhe pse ato kishin Shqipëri, kishin institucione, kishin radio, kishin televizion, shumë më herët se ne. Dhe me thonë, tradita populore bazohet në vullnet, në dëshuri, për ta vlerësuar, për ta nxjerrë nga populli atë që është vlerë, se çdo popull, në çdo periudhë, në çdo sistem, krijon, prodhon. Dhe krijimtaria populore dhe folklori nuk njohin kufi. Ne gjatë përpilimit të këtij librit, ku flas për ngjyrat e jetës në lirikën popullore shqiptare në përgjithësi, i kam cituar disa këngë të rrethinës së Kuksit, që janë shumë të ngjashme. Janë shumë më të ngjashme me këngët e rrethinës së Tetovës, sesa me këngët e rrethinës së Vlorës ta zonë. Edhe pse ato ishin një shtet, por në krijimtari është shumë e rëndësi zona. Janë më rëndësi shtrirjet gjeografike. Malet, me që Kuksin e kishim shumë afër, lumën e kemi ne shumë afër, edhe ndikimi, do me thonë, nuk ka pas nevojë për pasaport, që ajo këngë të kaloj këndej, është prodhuar ajo vlerë, për shembull në jugun e Shqipërisë, e kemi këngën Toske, e kemi këngën me shumë zëra, si i themi, polifonia që është në mbrojtjen e UNESCO-s, është vlerë posaçme, por këngë të tilla parafërsisht pra polifonike kemi te pjesa e Toskërisë, zonës së Strugës, në ato pak fshatra që i kemi. Domethënë, qëllimin e kam të tregoj se krijimtaria popullore gjithmonë ka pasur nevojë të ketë një komoditet të shtrirjes dhe të përdorimit, pavarësisht kufive që për fatkeqe kemi pas me shqiptarë. Ne profesor nga ju mund të bisedojmë të bisedojmë për folklorin, sepse ju njëkohësisht jeni edhe studiosi i folklorit edhe përveç letërsisë, po ne shkojmë përsëri edhe me një këngë, thash që të ne i gjyrim këtu në odën tonë tradicionale, edhe kështu që të kompletohet ki emisioni jonë edhe më bukur me këto fjalë të bukura tuaj.
mesin e shumë librave që keni shkruajtur për letërsi ju, keni edhe një libër që keni libër na intereson ne edhe shumë. Për shkak se titullohet Nga lirika popullore e Trevës së Tetovës me Rethin. Çka ju shtini të bëni të botoni këtë libër? Mendoj se motivi im për të bëni një përpjekje të këtillë që një lëndë folklorike, sidomos e fuqishme lirike, e Trevave të Tetovës, të përfshihet në një libër. Sepse, kohëve të fundit, ne kemi mungesë të këngëtarve, kemi mungesë të krijuesve, dhe nëse nuk botohen ata, ne do të dobësohemi edhe në të ardhmen, do të shkojmë drejt zhdukjes së kësaj vlere, që gjithsesi është më meritore ne për ta pasur, për ta njohur historinë tonë. Libri përfshin kënga 38 katunde të Tetovës kryesisht, 3-4 katunde po të Malësisë së Sharit edhe të Pollokut, 3-4 katunde të Gosevarit e njëm duke të Kërçovës. Ky libër ka nisur të ndërtohet nga viti 1976 apo 7, prej në atë kohë kur ishëm profesor në shkollën e mesme tekstilit, në pjesën e letërsisë ku flitej për letërsinë gojore, unë kisha praktikuar dhe kisha dëshirë të praktikoj aspektin e drejt për drejt të këngës, jo vetëm të punoj me nxënësit për teorinë që është letërsia popullore, po nxënësit vetë të shkojnë të mbledhin atë, të shënojnë, të sjellin. Pastaj vazhdova edhe në shkollën e mesme të mjekësisë duke mbledhur nga nxënësit, duke i punuar, duke i hulumtuar, a i janë besnik dialektit nga i cili katund vinë, kjo shumë rëndësish, aspekti fonetik, dhe pastaj, gjithsesi në Universitetin e Tetovës dhe në Universitetin e Evropës Juglindore, ku kishim katedrën të albanologjisë dhe ku letërsinë popullore kishim si lëndë, e vazhduam me mbledhjen folklorit. Dhe të gjitha këto, kjo hapësirë kohore 30 vjeçare, është përfshirë në këtë libër. Kjo është një punë e madhe, profesor, se si theve tani fshatrat tonë fillojnë të shprasin, këngëtarët mërgimi e bën të vjetën, kështu që na i largoi edhe shumë këngëtar, por ne tash po mundohemi edhe në qoftë se hash në mërgim. Po sa e shohim sa i këndon me çifteli dhe e presim momentin që të kthehet nga mërgimi dhe e ftojmë që të jetë mysafir këtu, që të mbajmë në trend, që të mbajmë të inspirojmë edhe atë, të stimulojmë që mos e harrojë këngën atje. Kemi shumë shembuj që na thonë se fëmijët tan kanë filluar ta kërkojnë sharkin çiftelin tavarin në mur. Edhe posa ta ketë në mur, ai ndonjëherë do t'i bjerë. Kemi një rast shumë specifik ku thot se gjali im thot një kohë ka në vetur ka mbajt muzikë rap, muzikë e të rive tani. Tani thot duke i parë emisionet, thot babi po ne paskem një melod shumë të bukur, paskem një folklor shumë të bukur, veshje shumë të bukur. Prandaj thot është interesuar për CD-ja që t'i lëshoj këngët folklorike shqiptare nëpërmjet Zvicrës e Gjermanisë. Është interesant dhe është ndërhyj këtë që e thua ti. Mendoj se ka ndikuar edhe një ndërgjegjësim dhe vetëdije e të rinjve tanë të cilët jetojnë dhe veprojnë dhe punojnë në Perëndim. Ato mendoj se janë të vetëdijshëm dhe e kanë kuptuar se edhe popujt si që janë Gjermanët, qoftë në Zvicër, në Austri, apo Gjermani, por edhe popujt tjirë, apo francezët e tjirë e tjirë, japën shumë rëndësi folklorit vetë. Ju e dini, keni shëtitur atje në restoranet ndryshme, atje shërbet me veshje kombëtare të tyre. Atje ju japin shumë rëndësi karnevaleve, festivaleve, veshjes tradicionale gjermane. Dhe të rinjë tanë të cilët për një kohë, jo me dëshirën e tyre, u shkëputën nga vendindja, menduan se bota e Perëndimit është kretë botë moderne që s'ka të bëjmë me të kaluarën. U kuptua për e tyre, më vjen mirë, se edhe Gjermania që mburët me historinë e vetë, me kulturën e vetë, me gjuhën e vetë, me zhvillimin ekonomik të vetin, e ka bazën tek ajo krijim të ri popullore e tyre, që me të madhe e ruajnë, e kultivojnë për mes dhjetra, ndoshta dhe qindra festave të motmotit, festivaleve të ndryshme, varsisht për cilës krahin. Dhe kjo është një vlerë që duhet të marë shembul dhe më gjerë mirë që të rinë tanë e kanë kuptuar këte dhe nuk duhet vetëm muzikë moderne me zo shumë të lartë, po dhe njerë kanë dëshirë edhe këtë zhanër pra që është shpirti i popullit për të lorë.
mendim se nuk janë i lodhur. Sepse, jo, për kundra zemë, undjem shumë mirë dhe shumë i lirë. Kur flasës diçka që e ke në zemër, e për diçka që mundohesh, për komp, ajo edhe të jep fuqi, të jep stimul që të jesh më i fortë. Kështu që do të kishim pas dëshirë në përgjigjesh edhe në këtë pyetje, se është një pyetje shumë me rëndësi, si u zhvillua folklori gjatë historisë në trevat e Tetovës, në rrafshin e Pollokut dhe në rajonet e Marsisë dhe sa luajnë rol interpretues të kësaj këngë që ajo të kultivohet në vazhdimsi dhe të ruhet. Kur dihet se mungon institucione zyrtare që do merreshin me këtë aktivitet shkencor. Po do me thonë, pyetja na imponon të kthehemi përsëri te Oda. Oda ishë institucion. Oda e katundeve të Malsis, Oda e katundeve të rafshit Pollokut, gjithsesi edhe natyra specifike e folklorit që ishtë me bas qytetare, e qytetit Tetovës. Më më kujtohet në të kohë, shumë herët, në gjdo takim në për Oda, përveç muhabeteve tjera, e pashmangshme ishte edhe kënga. Edhe këndonin njerëzit. Më kujtohet në fshatin Veshall ka qenë një agjatosun. Ai këndonte. Edhe dikush tjetër e shoqëronte. Me iso. Do me thonë, në atë kohë unë kam vrejtur se kënga në munges të përcjeles me instrument e do edhe një zot tjetër. Edhe zëri tjetër që i bashkan gjitaj këngës shumë bukur të gjëstosun në atë ko, ishte e luan të rolin e qiftelis. Instrumentet kanë munguar. Aty këtu janë përdorë instrumentet dryshme, por nga pamundësia t'i kena, po nuk e kërnjohë mjeshtrinë e instrumentit. Mm-hmm. Dhe me thonë edhe atëherë, kur njerëzit nuk këndit në ndë një fshat, nuk këndit që është qiftelia, apo t'i bijen qiftelis, nuk do të thotë se këngë nuk ka pas. Dhe me thonë, gjithmonë folklori ka gjetë mundësi për të mbijetu. Dhe këndohej pas darke, në për muhabete, kënga që përveç ati melosit të rafsh, dy zërshe, sidomos, pas te në Kërçovë, e kemi një fenomen tjetër paraqitet edhe kënga polifonike me tre zëra. Sepse aty kryqëzohet këtë këngë. Por, unë mendoj se ju të dy vlezrit, që ju respektoj, ju familjen, profesor, ju të cilët keni mbaruar shkollën në katundin tim, po. Ti më herët dhe ti i nderuar në zansim një vjetë më vonë, po. Keni qenë ata të cilët e keni trashëgua këtë këngën me dy zëra, dhe me thonë. Ju lirisht, unë mendoj se keni pasur rase kur keni kënduar pa instrument. Po, se e keni ndihmuar njëri tjetri. Nëse njëri zë shterret nga lodhja, me njëherë ai nga dalsot, i jep një jetë këtë tjetri. Dhe kjo është karakteristike e këngëve të Malsis. Pastaj, më më kujtohet këngët folklorike të rafshit Pollokut, të cilat këndoheshin për ngjarin më tepër si këngë dasmash, jonë ma karakteristike se këngët e Malsis, por ju keni gjetë një mesatare, mendoj se jepni një ngjyrim edhe të këngëve të rafshit, që dë njëherë konstatoj unë edhe dë një ngjyrim edhe të melodis të Kërçovës. Dhe me thonë, ju i keni ranë gjurmë një këngë e cila është një trashëgimi që gjithsesi nuk ka qenë imun edhe ndaj kryqëzimeve të elementit të një rajoni në tjetin rajon. Pastaj më vonë normalisht kemi edhe këngën që përcillet me instrumentet, me fijet, me fije. Andaj diku në përkatundet tona është fijet janë. Numri i fyllit, një fyll shumë fije, po i thonë edhe kavall këndej, ajo është një përcillje shumë interesantë, është përcjellja pastaj me fyll, përcjellja me gajde, që është instrument edhe i popujve tjerë në Ballkan. Do të thonë Ballkani nuk është një hapësirë madhe që secili mos të ketë nga tjetri diçka, por kemi kryqëzime. Bile elemente donjëherë edhe në veshje, edhe në melodi, edhe në instrumente, por gjithsesi, do të thonë Pollokut dhe sharri, por jo vetëm malësia e sharrit, edhe malësia e malit thatë, se kemi dy malësi në mes e kemi Pollokun, në munges të institucioneve,
këngëtarët i kanë luajtur rolin e vet dhe besoj se ju si specialist si emra të njohur me përmas e përsëris mbarkomtare duhet të zbuloni tipët i ri, nuk e di ju çka do të më përgjigjeni mua nëse ju pyes se si mendoni cilët do të jenë pasardhësit tuaj. Sepse gjithmonë duhet të kemi parasysh që të ruajmë këtë trashëgim mos në hum, mos në shkoj. Profesor, kjo është një pyetje ju shumë e rëndësishme se ne shpeshherë kemi përsëritur në për disa emisione, kemi theksuar se pasardhës për melosin ton të pologut dhe të mërësisë së sharit, shumë pak ka. Shumë pa, bile, dishojmë edhe mërzitemi shumë se nuk do të ketë. Mirë po, ne kemi të grumulluar një numër të madh të këngëve. Këngët janë, siç thate edhe ju, nga trella tonë, Malësia e Sharit, Pologu e kështu. Dhe ato këngë të cilave va kemi edhe meloditë, do të angazhojmë një kompozitor, që të gjitha ato këngë të shënon edhe në nota. Ashtë. Edhe po që se shënohën në notën, kom thënë, edhe me një emision tjetër, atëherë... Nuk mund të vdesin, dhe me dhënë të tjetojnë. Do të ketë edhe melodin, pasardhësin, po, do të ketë edhe tekstin original. Po, edhe do të gjindin këngëtarë, ma te për se sa tipi këngëve tuaj asot. Po, do të ketë edhe melodin, se si është kënduar kënga. Se, adipse, për arsije se tashu, kur po shohë, se anglezët, po e merë partitur dhe këndoj një këngë shtipi. Edhe kur e ndëgjohë në këngën, për shemë këngën e Fitnjën e Regjës, e këndoj në aqë bukur, por duke u bazuar në partitur. E kjo do tjetë trashëgimi e jonë, se të rritë unë dishoj se do të vazhdoj. Janë krejtësisht, se nuk u afru asë njëtë në thotë neve, ej, të vazhdoj unë bas juve. Kjo në përna mundon neve shumë, dhe prandaj në jepë forcë dhe në ka armatos ma te, për të angazhohemi, që ne të mbajmë deri sa të mundemi, deri sa të kemi shëndet zoti sa thotë, që sa do kudo me lo se juan të kultivohet. Po me gjithë atë u mendoj se edhe kur fletë dikush për një zeje, të zëmë, që pak sot më prodhohet, ja kemi mjeshtër të fijive, që i bëjnë fijit, po kavallët, edhe gjithmonë në dëgjojmë këtë fjalë, gjenerata e fundit nuk janë të interesuar, me gjithë atë thotë, ja gjali im përpichet, dhe me thonë, nuk është në krisë, vetëm produkti artistik, folklorik, kënga, po gjithsesi në një sheku ku jetojmë ne, në një globalizim kaq fuqishëm, ku shumë shpejt fuqitë e mëdha mund të fshin, jo në aspektin luftarak, në aspektin e mbi sundimit të vlerave tyre të vlerat e atimat voglit. Ne profesor... Prandaj, do të gjendin mundësi nëse ka dashurin, nëse ka vullnet, por gjithsesi në të ardhmen do të na duhen më tepër ekspert. Nëse do të kemi njerëz që shkruajnë partiturën, nëse kemi njerëz që do të intereson për themi financimin e festivaleve etj., pra është shumë e rëndësishme çështja materiale, sepse këto teshat tuaja sot më nuk i prodhojnë në katund. Dhe nëna tona kanë shkuar që merreshin me veqjen e këtij materiali, më kujtohet nënërimi tregonte si Boti dhe Gajtani, dhe Gajtani ne kanë bërë vetë. Atëherë duhet porositen, duhet prodhohen në mënyrë speciale dhe ajo kushton. Unë kam kuptuar se një takëm i teshave popullore sot i Mirfillit kushton shumë më tepër se teshat moderne më të mira. Se janë unikale sot ato, dhe më thënë do të bëhen special, do të vetë special për dy palë tirë që ja po 5 palë, apo 10 palë. Dhe më thënë, kjo zejë nuk është më formë e manifakturës që prodhon të si një fabrike vogël, por është luks, sot të thonë, është bëjshëtirë që edhe gjamadane që ndisish këto pjesët e këmishës. Me sëkme që u thishë. Pa, sëkme.
respektuar profesor, cilat janë karakteristikat e këngës së kësaj treve kur dallon ajo me atë që zhvillohet në Kosovë dhe Shqipëri? Mund të na thoni diçka për ta këngë? Po kështu, theksi i asaj që e thash deri më tani ishte autoktonia, originaliteti, truoli nga i cili lindë kënga. Dhe një këngë e mirëfillt, folklorike, nëse nuk zbulohet nga dëgjusi se e cilës tref është, atëherë ma kemi përzirje. Atëherë kemi një hibridizim të këngës me element edhe të Kosovës lindore, të Kosovës veriore, por edhe të Shqipëris veriore, edhe të Matit, edhe të Kuksit, edhe të Dibrës, por edhe të Vlorës. Gjithsesi kombinimi me jugun e Shqipëris nuk mund bëhet, me gjate ne kemi sot Kosovë disa tipe këngësh, zakonisht këngë folklori shkon me qiteli, këndojnë dy vet për një herë, është kënga me një herë këndon njëri, pastaj këndon tjetri, pastaj bashkë. I kemi tipin e këngëve të Deçanit, po, të Dugagjinit, që dallojnë prej tipit të këngëve të Rafshit Kosovës, pastaj i kemi këngët Dibrane. Këngët Dibrane dhe valja Dibrane është shumë me potencial të fuqishëm, ndikojnë edhe në pjesë të Shqipërisë, edhe në pjesë Maqedonisë, edhe në Kosovës. Ne kemi këngët popullore që kanë element folklori, janë këngë porositura që dikush e shkruan tekstin, por që kanë më tepër një melos, po se di para pëlqejet melodia e këngëve Dibrane. Po. Dhe kjo është shumë interesante. Do me thonë, kënga duhet jetë originale. Këngët e Korçovës, se cili i din se jenë të Korçovës. Këngët tona i din, po i din bas asaj që ju e kini rujtat, atë melodi, dhe nuk kini leju kombinimit të ndryshme. Malsinit e Tovës, po edhe në Rafsh, o me dojë se qiftelia është instrument që ka depërtu më vonë, por kënga kam bijetu edhe pa do një instrument. Dhe kënga e Kosovës është qitelia dhe edhe sharkia, pas të kemi instrumente tjera të kënga që është shumë zërshe, për shumë, kemi ato grupin e këngve toske që jë mbajnë, ison. Dhe me thënë, theksi im, po e përsëris edhe njerë, është në te se kënga duhet ketë ngjyrimin e vendit prej ka lindë. Dhe atë ngjyrim të vendit, unë mendoj se ju e keni shtrirë, jo vetëm të këngës malësore, por gjithsesi në munges të këngëtarëve tjerë, keni mbuluar edhe pjesën e Rafshit Pologut. Shpesher hasim edhe në studime e folme e Pologut, të Tetovës duke menduar se aty futet edhe e Sharrit. Ne kemi edhe studimet e profesorit të ndjerë Fadil Sulejmanit, i cili thotë e folme e malësive të Tetovës. Në mëndë Tetova ka malësin e Sharrit, malësin e malin të thatë. Dhe mali thatë edhe Sharrit, që shikon njëri tjetrin, në mes e kanë qytetin e Tetovës, e kanë fushën e Pologut me shumë katunde, por që kanë mjaft karakteristike në folme, edhe në veshje, por edhe në këngë. Dhe këto janë ato vlera që duhet kemi kujdes, mos t'i përzijim, po gjithmonë t'i ruajmë. Ashtu siç është. Kjo është një bukurie e madhe, kjo është një pasuri e madhe për kombin tonë edhe për ne këtu që i kemi këto melosi, se fundit fjala melosi, më njëre dalon këngën se nga cila tre vit, ajo, nga cila zonë. Aty qëndron vlera. Ja, për shembull, ne në të folurit, kemi dalim Veshalla me Bozovca. Gjithsesi, po. Prandaj, do me thëmë shati për shtësa, afër jemi kemi. Mirë po, ajo është një pasuri e jonë. Një pasuri kontare. Gjithsesi, pasuri. Si që është pasuri edhe shumësie e melodive, e interpretimit, e vesheve ndryshme, koloriti i madhë kam pasur rastë 2-3 herë që jemi në festivalin e Gjirokastrës, sepse gjithmonë ka qenë ëndër rrimja të jem atje në mjediset e Kalasës Gjirokastrës dhe aty është kënaqësi e madhe, aty shohësh çuditërat duke nisur nga gjyrnat e kombinuara të veshjeve të ndryshme të gjitha trove shqiptare,
sidomos tash me demokratizimin e vendit, do me thënë gjithmonë marrin pjesë, sigurisht keni qenë edhe ju të ftuara, keni marrë pjesë edhe një herë, por edhe festivale tjera që ne do t'i kultivojmë, do t'i ruajmë dhe gjithmonë do të bëjmë shtypje njerëzve, përfaqësuesve tanë jetën politike që mos t'u dhimet leku dhe denari për kultivimin, për ruajtjen e kësaj vlere, se kjo është mbi të gjitha. Kompozitor thonë se as kompozitorët nuk kanë mundësi dhe nuk u lejohet që të vënë dorë në këngët burimore portorike, të cilës tregu qofshin. Ju si ekspert i letërsisë gojore, a mund pak të na sqaroni si ka mundësi një rapsod, një këngëtar i pashkolluar, i paledzuar, nuk që nuk ka ledzuar as pak, të bëj një këngë, të bëj një tekst, të krijoj një melodi, për të cilën sot një kompozitor që ka krij universitet të muzikës, fakultet, do me thënë i shkolluar, specialist, thot në ato këngë, nuk guxon kush të vëndoj dorë dhe të bëj asnjë parëndryshimi. Vet kompozitori Aleksandër Lalo Indjeri tani, po, ai na ka thënë se me një rast me një këngë
ku melodia asaj këngës ne dim se është qindra vjeçare, kur na pyetin neve se nga ka ardhur nga kjo melodi dhe ne kur i treguam për historikun e melodisë, tha unë tha nuk vendoj dorë këtu, se çdo vënje dorë e kompozitorit vetëm e lëndon. Si ka mundësi Takon. Po kështu ideje të, me që mu drejtohet si specialist i folklorit, i letërsisë popullore, nuk jam i fushës folklorit, unë specialist, me gjitha te është, jam specialist i letërsisë, i artit letrarë, dhe gjithmonë, unë e kam theksuar se arti letrarë i mirëfillt është krijimtaria popullore, sepse atë e krijon populli dhe nuk mund të ketë gabime. Nëse marrë një poezi që e shkruajt një individ, mund tjetë poezi e dopët, e mesme, ose shumë e mirë. Kënga popullore është gjithmonë e shkëlqyshme, sepse është produkt i shumë mendjeve. Nëse keni vore ju, kemi një këngë dasme për shemull. Nuk duhet menduar se umblodhën 100 vajzat ose 50 edhe e bon teksti. Një e ka bo. Një e ka bo. Po tjetra e shton diçka. Tjetra në katundin tjetër ja përshtat ambientit vet. Dhe kështu zhvillohet e prandaj kullohet në faza, domethënë ajo përpunohet. Është shumë e rëndësishme kjo që e theksuat se ku ndihmon eksperti, kompozitori, specialisti, qoftë koreografi, qoftë kompozitori, qoftë në valli, qoftë në këngë. Dhe ku mund edhe ta prish? Unë me këtë dijen timet ndashtat të kufizuar në fushën e koreografisë, zbuloj dhe njëherë disa lëvizje që nuk më mbushin mendjen se janë tonët. Këtë se cili mund të konstatoj sepse nuk e ndjen. Një lëvizje te për diçka, me njëherë dhe me thonë qënë të dilema e diçka e false që shosh në regu. Prandaj, ne kemi edhe festivalet, ju ke qenë gjithmonë të pranishëm, kemi një festival në Tetov që i thoshin festivali i këngëve dhe valeve burimori, Shari Këndon. Shari Këndon, po. Dhe më kujtohet kam qenë antari i juris, njëherë është bo problematik gati se u diskualifikua një shoqëri shumë e mirë, me cilësit lartë, vetëm pse në orkestrin e përdorën në grnetën, apo klarinetin, sepse ajo është një instrument i fabrikuar dhe e dëmton. Bile është fol edhe për çështje të tjera, ja këtu e kemi një sofër shumë originale me gjitha këto prodhimet e dheut, ishte një tradit dasme, po në të njëjtin festival ku nusja shërben për t'i la duart me një enë prej plastike, edhe kishte vërejtje, dhe më thonë, nga juria profesionale, ishin specialist nga Shqipria, Ramazan Bogdani e të tjerë, Agron Gjagoli, gjithsesi, dhe më thonë, është vërtet, atë që keni konstatuar, dhe që në formë pyetjes ma bot mu, nuk dëron folklori improvizim, nuk dëron diçka që është trupi huaj në organizëm, qoftë edhe një kompozitorit shumë atë madhë. Prandaj, ato duhet të jenë të kujdesshëm, sepse për këtë interesohet vetë natyra e krijuesit, vetë natyra e njeriut. Në më thonë, munges kompozitorve merë në moment e ke këngëtarin i cili është shumë më jaftë se ai eksperti që e mësim teorikë. Prandaj, në mësimin e sotëm, dhe më thonë modern, në studimet të fushës o muzikologjisë, është mirë me programe të reja që tjetë teorie shumë afër praktës, dhe u mendoj se ju do t'jeni të ftuar moderi tash, disa herë në për auditor të mësimeve të fushës muzikës, muzikologjisë. Sepse, nëse profesorit do të flasë në aspektin teorik, ju do të bëni një këngë, ashtu si që flasim ne, dhe ko pas ko lëshoni ka një këngë. Në me thonë, edhe në veshje, etnografi, edhe në koreografi, në vale, por edhe në këngë, aje që është burimore, do të mbetet burimore.
Aja që është populore dhe pse e në fillim e theksuam që është populore, që është folklorike, është e njëjta fjalë që vjen për gjermanishtes, por që tani më ka e krejt tjetër se cila flet për fushën e vet. Profesori nderuar, ne të shkallim do pyetje pak më të thjeshta, por janë të rëndësishme për teleshikuesit. Ne vim nga Shari, Nart, dhe Shalla, Bozoca. Kisha pas dëshirë të flasim pak për adete, zakonet, dasmat në Veshallë, në Bozoca, në marsin e Sharit, për gjësi. Më herët, këto dasma, sa kanë zgjatë, si janë bëhat dasmat, qëfar misafire shënë fëtuar në për dasma, për shembull, pregatitja ushqimit, ajo ftese si ftoheshin për shembull për dasëm miqt. Po. Kështu u mendoj se nga njëra anë është pozitive një zhvillim i hofshëm, një rritje standardit të banorëve, qoftë fshatrave, qoftë qytetit. Një shkorje masive në kurbet, megjithatë la edhe shenja negative në aspektin e varfërisë së kësaj kulture dhe kësaj tradite që ishte pjesë e dasmës shqiptare. Ju keni marrë pjesë kudo në për festivale ndryshme, gjithmonë është një pikë dasma, dasma e këtij katunit apo e atij katunit, sepse në dasmë artikulohen, ngërshetohen disa elementë, duke nisur nga mënyra e ftesës që sa më shumë të ketë njerëz në dasëm, të ndahet gëzimi me miqt. Në atë kohë ju e dini, në Veshallë dhe në Bozovcë janë, me që janë dy katunde të afërta, gjithmonë nëse dikush bën të dasëm prej Veshallë e thirrte tër katundin e Bozovcës dhe e kundërta, deri diku edhe me Brodecin. Nëse dasma është më e madhe, gjithmonë kemi ftuar edhe miq, shok, dashamir nga katundet për të Sharrit, në anën tjetër të Sharrit, që ishin katundet të Opojës. Unë vetë kam qenë njëri që kam shkut Grishi, apo, të ftoj në dasëm në ato katunde, e dasma ka qenë maj madhe, ato kanë qenë, dhe me thonë, misafirë, gatshëm që të vinë, dhe përveç që bëshë një dasëm shumë interesante, me gjitha elementet që e përcilshin këtë aktivitet artistik, aty bëheshin takimet ndryshme, bëheshin njohje të reja në mes njerëzve. Dhe sa zgjat të darsma atëherë? Darsma ka zgjat pothuajse një javë, prej ditës së qërimit të drithit që i themi, apo dasma dikur janë bërë ditën e njëjtë, por me që ditën e njëjtë ka një kohë që u bë pazar, u bë tregu, domethënë, kaluën dasmat
ditën e dielit. Edhe nga shkaku se ishte koha kur shqiptarët nisën punojnë diku. Ishin punë shtetit, themi, ose mësus, ose në fabrik, ose diçka tjetër, dhe dita e diel, më thonë ishme përshtatshme që të bon dasmat. Prej kohës o drithit, kur qëroj drithi, më veç në shtëpin e dhëndrit, nuk gudzon të ketë heshtje, pa tjetër të bjerë dajreve dikush, apo dajreve, si që themi, ko pas kohë, dhe nuk ishtë si kur tani. Tani shohë, dikush bëndasëm, jo një javë, po dy javë, bë një zhurmë tatashme të muzikës me Zotë ma, dhe me ndonë dikush se vlojnë nga njerëzit, kur kalonë në shtëpin s'ka kërkush. Dhe me thënë e kompenzojnë me një zhurmë shumë të madhe, që është edhe dëmshme, po madje që është e dëmshme edhe për vetë folklorin dhe traditën. Dhe dashmat malsi të tovës, si do mos në bëzovë zënë vësha, ishin dashma që prej kohës qërimit të drithit ishin aktivitetit të grave, si do mos të vajzave, gjitheshin dahire gjit, ata ishin dy vajza që i bijen ma mirë dahires, dhe ato ishin të angazhuara, nuk i paguon të kërkush, ato ishin vullnetare, gjithë se si dhe një dhurat, bakshish u bjerte nusja, po? Paste ishte interesant grupi i magjatoreve, ato që ishin magje, që e bonin bukën, që e bonin ushqimin, vetëm gratë ishin. Paste, të tjerët të cilët mereshin me gjellrat, ato e në burrat, të cilët nuk e gatuen atë ushqim, që ishte i disëlloj shumë, jo vetëm një ushqim, ja ulishin të gjithë shumë një sofër, edhe dasma sa ishte madhe, logaritej sa sofër kishtë. Të të këmë pas dasët madhe me 10 sofër. Ashtu edhe zakonisht në veshalëm, do me thonë ka pas, pa dhe në bazasë në duket më te për 3 lojtjimë. Hanin të gjithë me një enë, e hargjonin atë, vinte tjetra, edhe e ndanin mishin në kështë në sofër, dhe kjo është ajo tradita. Përveç kësaj, me që dasma zgjatë të shumë, atër edhe ushqimit duhet të përgatitit disa ditë. Për shemëll, kishim atë natë që i grishin burrat. Kjo është një ceremoninë vete, shkojnë lodrat dhe curlit, që nuk duhet të harroj mas njëherë, pavarësisht se tek shqiptarët, në masën matë madhe, këtyre instrumenteve u mshojnë Roma, që u themin e tasha, po, curlit gjitë dhe lodra gjitë. Mjetë, unë gjithmonë kam thonë se u falenderohemi publikisht asaj pjesës Rome të cilët meren me këtë traditë. Dhe janë duke e mbajtur gjallë. Të cilët janë edhe zajtarë edhe e bëjnë curlin edhe lodra. Dhe elementi kryesor, dy instrumentet pa cilët nuk mund të paramendoj dasma në atëko, është curlia edhe lodra. Në pjesën e pojës, në kam pas rasur sho, janë mjaft aktive dhe shqiptarët në këtë drejtim, por curlja e opojës edhe e retit të tos është e njëtë, është më e madhe. Ju i dini në rajone tjera curlet sa të vogla janë, edhe ne kur i dëgjojmë ato, nuk e ka atë, ose ato lodrat më të vogla, në vend të asaj lëkurës o dhis, që dhe njëherë dukeshin ashtu pa e hequr mirë, me një produkt sintetik apo elastik e tjere tjere, dhe me thëmë plastik nuk janë në kuptimin e plët originalitetit. Po këthemi përsëri të grishurit, të cilët hanin dark, nëse ishin pre Bozovce, plenin në Veshal dhe Anasiltas, nesër të nesërmen, magjatorët bonin zakonisht gatonin pet, që i themin e, ose flinja po merendi, apo ndrydhe, e shëqronin me diqka, pastaj përsëri hanin drek burat, në të kohën para se shkënë të marë nuset, o ceremonie bajrakut, meret flamuri, do me thonë, atë që ka Bozovca dilit një kodrinës vogël, shkojnë nalt dhe pinë përsëri, kurse në Veshalë është rruga ma e gjatë, kërshi ka tundit, e bëjnë një rreth, një qarka shumë rreth. Ishtë interesant që kam betë nga tradita me do me thënje
jo dhe naive, këmësorët dhe kalorësit. Për një pa mënyre imitojnë edhe luftën. Më thënë gjithmonë, edhe sot ushtria ka këmësori edhe artilleri, apo? Po. Dikur me kuaj, tani me automjetet ndryshme, tjere, tjere. Edhe kjo ishte një përgatitje për një teren të largët, sepse në të ko shumë herët nuk mereshin nuset në të njëtin katunt, kishin uth të largët, kish njërës të cilët do t'jen kalorës dhe do t'jen komsor. Komsorët ishin njërësit të cilët dalin para bajrakut, dhe atje nuk mund t'ishte pjesë e atyre komsorve gjdo njëri, mirë po ato që jo meritone, sidomos i pari ishë shumë interesant, cilit do t'jet, e mërshin nusin me ato tradita që i kemi, gjithsesi, nusja hipur në kalj, dhe atë që jetash me duvakun e kuq në kokë, të mbajtur nga njerëzit e afër të familjes së saj deri diku, për krahu, dikush e krefte kalin, pas e bot në rrimi. Dërzimi. Ashtu, deri te sinori. Në atë moment paraqitej një pamjet parë, një hidhrim, një gërsil mes dy grupeve, atë tjetruar këto që e përcilshin, gëzuar ato që e mërshin, të cilet nuk gëzonin, qeshin të qesin push në atë moment, se kemi dënjë eventualisht dënjë konflikt, ato pas i largoshin, qitëshin push, shkon të nusja në shtëpi dhe mund flasim në orë të tëra për ceremoni tjera cilët vazhdojnë, por është më rëndësi se të gjitha këto përcilleshin me këngë, përcilleshin me këngët e vajzave sidomos, por edhe të grave të cilët ishin specialiste për këngët më të vjetra. Ndërsa të burrat, do njërë këndohi, por nuk ka qenë shumë tradit të ne të këndohet ndasëm, me që këtë e plëtsonin, mungesin e këngës e plëtson të nebeti. Nebeti në përdhoma. I curleve. Vishin curle gjitë ati, edhe më më kujtohet në atëko, nuk fletaj, vetëm i bje curles. Mirë po i thonin, mere atë qanakalas. Unë duke qanakalane, kom dhe gjuhë e këndoni edhe ju. Melodia ju e njëjt ishte, edhe usta destani ja qonë, dhe më thonë, këngës e qanakalas. Me tonet muzikore, curles, përshkruhe historia, tregohe historia. Kështu që në emocionet e njeriu të rinjatë, bëgjët emocionet që njeriu në të moment i argjohet edhe pare që i ka në gjemë. Gjithsesi ishë mënyre maj letë që t'japësh pare me vullnet. Asnjëherë me... Sepse nëzit emocione. Pastaj është interesant në mbarim të dasmës aktivitetet sportive, që ishin nga vrapimi i kuajve, që e kishë melodin e vetë. Pase pehlivanët, që e kishë melodin e vetë. Marja e bajrakut flamurit e kishë melodin e vetë. Në me thërë, muzika flet pa fjalë, muzika flet me zë, flet me tone. Pra ndaj është aqë e ndërlikuar, e komplikuar dhe aqë dashur për t'i dhënë jetë njëriut njërzimit. Ashtu shqyç blenë dhe përmesikon. A në kështë një pasurri e madhe kombiton? A në dojtë të rrujtë kjo traditë? Po të njerë nuk ka mundësi të ruhet vetëm të interpretohet në për festivali. Në për festivali? Më kujtohet e kam liber këtu një studim për këngët populore arbreshe, veshje në arbreshe. Se si në një festival thot këmisha arbreshe apo keza që i thonë një shami apo një veshje tjetër, kanë detët gjatë kohë e paluar në arkë. Dhe e gëzohet një ditë kur ka një festival arbreshe dhe kur e veshë të vajzë arbreshe. Edhe ajo këmishë e ndjenë knetsin trupin e vajzës. Dhe është e vedishme thotë se për sëri do të palohet në arkë dhe do të presë një vjetë. Më në mënyrë shumë simbolike është kjo, ose për shumë është një këngë që ku një ushtar turk dhe një ushtar një turk edhe një arbresh. Dhe me thënë, zihin me kusht, se cili kalë do të vrapojmë atëpër. Kemi ndasëm edhe vrapimin e kuajve. Edhe si lutit arbreshja, nusja arbreshje kalit të vetë, se për kulan të do të apë kulanin tim, për frerin do të japë arin tim, për vitheniket do të apë dhët mitanin tim, apo këmishën tim e tjere tjere, vetëm thotë, mos të turprosh zotin tënë, thotë, mërë turku e tjere tjere. Në me thonë, janë këto vlerat cilat
kanë edhe pjesë të historisë, janë shumë interesante. Ne profesor jemi krenar që ju kemi, edhe që poponori në këtë drejtim dhe Zoti që jep shëndet, që edhe më të të punoni dhe të pasurohet si letërsia, po ajo të letërsia gojore, letërsia që ju jeni duke studiuar. E kështu që ne ju falenderojm nga zemra dhe kemi dëshirë që edhe herët e tjera na vini inshallah me ndonjë grup folklorik kur do të këndojmë. Kishte diçka të shtoni edhe për fund? Po, si zakonisht për fund nuk është retorik, po është një dëshirë që del nga shpirti dhe zemra, që t'ju falenderoj dhe t'ju përgëzoj kështu në mënyrë publike e institucionale për veprimtarin që bëni, për veprimtarin tuaj që është e gjatë gati sa jeta e juaj, se më kujtohet keni filluar shumë herët merreni me këtë aktivitet, dhe besoni se jeni element identifikuesi të Tetovës. Kur flitet për muzikë, kur flitet për Tetovë, me njërë është emri juaj, vëllezrit Sejdiu. Ashtu si që kur flitet për muzikër moderne, që është Elita 5, simbolizon Tetovën. Ju simbolizoni, jo vetëm Tetovën, për të rrethinën, edhe jam i lumtur dhe krenar kur gjendem një disë tjera, kur në munges të institucioneve të shumta që na kanë munguar gjatë kohë, megjithatë e kemi ruajtur folklorin, u them se fal njerëzve cilët e duan atë veprimtari, të cilët janë patriot mirëfillt, se patriotizmi sot nuk duhet nënkuptuar si që bëjnë ato rahagjoksat çdo ditë që merren me politikë, por me punë, me djersë, me mund, me angazhim, me gjithë sakrificat që bëni edhe për punë tjera për mbajtur familjen, nuk shkëputin nga kjo veprimtari që është gjithsesi parazgjithash në interes të kombit. E tash për fund krejt, se di se ishit knaqur me përgjigjet e mija, unë tash do t'ju pyes juve, a jeni në gjendje që mas këti muhabeti të shtruar kështu në sofër, ta këndoni një këngë tipike, malësorqe të rajonit tonë të Sharrit? Profesor, me plot dëshirë, nga se ju në respektuat dhe edhe në odëm tonë, që të bisedojmë, të flasim dhe të kënaqemi me këto përgjigje tuaja që na i dhatë deri më tani, ne me gjithë dëshirë pra do ta këndojmë një këngë. Ndëgjojmë. Show.
Shumë shetaj të ditën mishtes me titun do të mare nuk e lëhë. Shumë falënderit. Falënderit e ju, profesor. Tre shikues të nderuar, pra në këtë odën tonë, në emisionin nga tradita, misafir patëm profesorin e respektuar dhe shumë të nderuar, profesor Vebi Begjetin, studius i letërsis dhe edhe i folklorit. Ne e falendrojmë nga zemra edhe njëherë dhe këtu do të përfundojmë pra emisionin. Ne takohemi sërish me ju javën e ardhshme. Deri atëherë, miru pafshim.